është një kushtetutë liberale, e avancuar, e cila i përshtatet jetës politike dhe sociale të Kosovës. Gjatë këtyre viteve, kushtetuta ka kryer funksionin e vet, dhe të cilës i kanë ndihmuar edhe gjykatat kushtetuese, si një prej organeve të centralizuara që ka për detyrë interpretimin përfundimtar të kushtetutës dhe mbrojtjen e të drejtave dhe lirive të njerëzit. Kushtetuta e jon hyn në kuadër të kushtetutas së kushtzuara, së të imponuara, për shkak të respektimit të drejtave dhe lirive të minoritetit serb. Përndryshe ka vakume, ajo duhet të ndryshohet në të ardhmen. Gjatë këtyre viteve kanë rrjedhë ngjarje të ndryshme. Kemi pasur raste ku vërtet ka ndodhur që është shkel kushtetuta dhe kemi pas raste ku shpesh kushtetuta ka konstatuar që ligjet nuk janë në harmoni me kushtetutën. Unë konsideroj se për një demokraci të re, siç është Kosova, dhe për një shtet i cili ka shpallur pavarësinë 2008, një shtet i ri, i cili ka një infrastrukturë të re ligjore dhe ka qenë në fazën e krijimit të institucioneve, shkeljet eventuale mund të konsiderohen si normale. Ajo që ne kemi fituar gjatë këtyre viteve është se kemi fituar një kulturë të respektuarit të gjykimeve të gjykatës kushtetuese, siç është në rastin e rrëzimit të presidentit Fatmir Sejdiu, pastaj në rastin e zgjedhjes së presidentit Pacolli, pastaj janë rrëzuar edhe qeveri, sikurse që është qeveria Hoti, është rrëzuar statuti i Asociacionit të Komunave Serbe dhe shumë gjëra tjera, por prapë mendoj që këto e kanë bërë demokracinë vetëm më të fortë, për arsye se mbas gjitha gjykimeve të gjykatës kushtetuese, partitë politike kanë respektuar vendimet e gjykatës kushtetuese dhe Kosova ka ecë përpara. Kushtetuta nuk shkelet nga individet, ajo shkelet nga 3 kategori autoritetet të shtetit. Mund të shkelet nga presidenti, kryeministri dhe ministri i punëve të jashtme, edhe ato për karakter territorial për Kosovën. Përndryshe, ajo quhet shkelje serioze, përndryshe këto nuk janë shkelje, por janë disharmoni ose nuk janë në përputhje me kushtetutën normative siç është ligji dhe dekretet të cilat jepen nga organet ekzekutive. Qeverisë cilët janë rrëzuar më shumë të ligje, mbas është kjo e fundit e udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje. Kjo ka ardhur për 2 arsye. E para, ka pas një tendencë për ndryshimin e disa ligjeve bazike, sikurse është ligji për Këshillin Prokurorial të Kosovës ose për Byron Kosovare për konfiskimin e pasurisë. Kauzat me të cilat kjo parti politike ka ardhur në pushtet e pastaj në rrugë sipër nuk ka qenë në gjendje të hartoj ligjet mira në frymën kushtetuese.